Bismillahirrahmanirrahim Më emrin Allahot më shëruosit, më shërbërsit Virtuti për të cilin do të flasim sot në këtë takim tonin Ka të bëj me devotshëmërin dhe ruajtjen nga gjërat e dyshimta Devotshëmëria që në thelb në nënkupton frikan nga kryuosi Nuk është thjesht një ndjenjë, Por është dije dhe besim dije se je në nënvëzhgimin e Allahu dhe besim, se do të dalesh para ti për dhe në logari. Êshtë menquri dhe maturi për të bërë gjërat e duhura dhe për t'u larguar nga të tjerat. Êshtë një emruës i përbashkët i shumë vlerave dhe virtyteve. Êshtë përkatsi. Profeti pa që qofë në ka thënë, wa innëma e ulija i el muttëkun, Vinire, unë vetëm të devot shmit i kam meq. Këtu mba se qëndronë edhe arsye pëse djetar me nam, devot shmërin e kanë listuar se vërtytin kryesor të moralit istan. i stam. I bëntë e mije, Allah më shiroft ka thënë, wa aðamo me kërim i lëkhlaq të kua Vërtyti më i madh i moralit është dëvët shmëria. Kjo ka bazë edhe në tekste fetare, në hadithe profetike në cilat vihet të re se si profeti pa që qofën bitë vlerave dhe virtyteve të këtila pra si dëvët shmëria ju je prënsit të madhe. Në një prej thënjëve të ti ka të nëksisoj u alkeremu e takua. Fisnikri është dhe vëtëshmëria. Prandaj, duke marë parasysh këtë pozitë që ka dhe vëtëshmëria, ne sot me lejnë Allah të bare këvët e, e alëa, do të mundohemi që para jush të shpalosim disa prej kuptimeve të dhe vëtëshmëris dhe rëndësis që ajo ka për neve besimtarve. Dhe vëtëshmëria që në gjuhën arabe i themi e takua nënkupton në e sen që të kryesh gjërat e urdhëruara dhe të shmangesh nga të ndaluarat. Pra, të bësh atë që Allahu të ka urdhëruar dhe të largohesh nga nga haramat. Dietarët musliman që nga brezat e parë janë munduar që ta definojnë devotshmërinë nga aspektet të ndryshme, cilat në fakt edhe shpërfaqin kuptimet shumë dimenzionale të këti koncepti isëm. Po fillojmë me një definicion të një sahabiu të nderuar. Aliut, Allahu të qoftë i kënaqur me të, i cili ka thënë se sa i. At-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal rida bil qalil wal istidadu li yawm ar rahil do të shmëria në kupton që të kesh frik nga krijuesi të veprosh si pas Kur'anit të jesh i knachur me pak dhe të përgaditësh për ditën e ullëtimit pra të përgaditësh për vdekjen pra dhe vëtëshmëria si që mund të shohim në këtë thënje është koncept për jetën është një loj doracaku ose ozuosi ose guide, për një jetë të lumtur në këtë dhe botën tjetër sepse tja kesh frikën a laut në nënkupton që të mos bësh gjërat të ndaluara dhe rrjedhimisht të shpëtosh. Të veprosh si pas kur anit në kupton që të ndjekë shudhëzimet më të mira të cilat të shpëtojnë në këtë dhe botën tjetër. Të pajtosh me pak në kupton që të mos jepësh pas anës materiale, respektivisht të mos jepësh pas kësaj dunjajem dhe të harosh ahiretin dhe të përgaditësh për ditën e udhëtimit, respektivisht për vdekjen, në nënkuptan që preokupimi kryesorit të jetë bota tjetër atje ku do tjetë vend qëndrimi yn i përheshëm. Pra, nga këto shpjegime, ne kuptojmë se devotëshmëria është një koncept për jetën, është një koncept për fetarin e vërtetë, për atë se si në të vërtet duhet të jetë një besimtar. Omer bin Abdulazizi, Allahu qofti knaqër me të, duke definuar dhe vësë shmërin ka kë thënë kësisoj, lejse taku Allahi bësë jamin në harë, wala bi qiyami al-layl wa takhliti fi ma bayna dhalik dawat dhë nuk manifestohat duke agjeruar gjatë ditës dhe duke u falur gjatë natës. Sikur që nuk manifestohet as në kombinimin në dërmjet këtyre gjërave. Walakin taku Allahi tërku me harrem Allah. Dhe vëtë në nënkupton që ta braktisësht atë që Allahu e ka ndaluar, و اداء ما افترض الله ذا تا kryesh atë që Allahu e ka bërë farz, pra atë që Allahu e ka obliguar. Pra, detueshmëria është diçka që boron nga zemra, mirë po çë reflekton jashtë dhe matet me atë që bën me me të tjerët. Pra, kriter për ta matur devotshmërinë është raporti i ynë me të tjerët. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra, disa nga të parët tan kanë thënë që devotshmëria manifestohet tek dinari dhe dërhemi. Pra, tek fitimi halal ose jo halal. Ai që ruhet nga xherat e ndaluara, ai që ruhet nga fitimi jo i ligjshëm, a njeri është i devatëshëm. Devatëshëmëria nuk është tjeshtë ndjenë, është dje, është njohëje, kryurje e gjërave me cilat ne urdhrohemi dhe lërgimin nga të tjerët që Allahun e i ka ndaluar duhet të bëhet me dje. Pra, devatëshëmëria nuk është i njërancë, është, është dje. Për ta kuptuar më qartë dhe më drejt këtë, do të referohem konceptit të një sahabiu të nderuar, e buhoreres, Allah qoftë i gnaqër me të, të cilin dikush e kishtë e pyëtur se qëfar në dëvërtet në nënkuptante dhe vëtshëmëria. Për t'ja shpjeguar më qartë dhe në njërë figurative, e buhorere, Allah qoftë i gnaqër me të, e kishtë e pyëturë, atë ka rëndë që ndo të kalosht në për një rrugë në cilën ka fera, ka gjemba, po e kishtë të dhe njëri jo. Atër që farë bënë, kishtë të thënë, kam kujdes se ku e vë këmbën, nga se nëse shohë një ferë ose një gjemë, atëherë onë kujdesim që të mos shkelim bitë, sepse do të dëmëtoj vetën. Pikrisht Kjo është devot shmëria i kështë të thënë e buhorere, Allah që vë të iknaqim e të. Pra, devot shmëria është që të shikosh se si i je duke vepruar, se qëfar je duke, duke bërë. Pra, veprime tonë janë me vedie, ne e kryem atë që Allahu na urdhëran nga se e dim se kësisoj ne e qojmë urdhërin në vend dhe fitojmë në cina Allahu al gjellëvala dhe i largohëm i harameve nga se e dim që rruga e shpëtimit që ndronë pikrisht në, në largimin prej harameve. Pra ndaj, do doje para jush të ndërrua lëzër dhe motra, për cjell një një vargë poetik të njerit prej generatëve të para i bërë motezit, i cili këtë konceptin e devoshmëris e ka përmbledhur shumë bukur dhe shumë qartë. Ka thëmë, خَلِّ الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى بركت مكاتة تمضى اتفوغ لتشوفشن كورد ذا برا سي e të regon së të si, mos në mblerëso as një mëkat të vogël, sepse kodra e madhe është bërë nga gurë të vegjel. Pra, dhe o në kupton që ne braktisim të, të gjitha mëkatet, ne me vedijet plot të qojmë në vend urdrat e Allahu të barëke vë të ala dhe me vedijet plot të largohemi nga haramet, sepse sikur largimi prej këtyre gjërave, të mos bëhej me këtë besim, si stham dhe në fedim se dhe vëtë është besim, atërë dhe vëtë shmëria nuk do të kishtë ndonje kuptim. Sa bukur ka thënë njerin nga asketët e generatëve të para, ma'ruf kërëkhi, Kefe je kunu mu të kjen, men la jedri ma jet të kje. Si mund të thuat i devatëshëm një njeriu, i cili nuk e di se prej qëfar gjëje duhet të ruhet. Pra devatëshmëria është një koncept që në vete e ngërten dijen dhe besimin. Ne largohemi me dije dhe me besim, nga gjërat e ndaluara. Devotshmëria në esencë është frikë, por frikë e shësruar me dashuri. Nuk është frikë sikur që njeriu ikëm prej dikujt që mund të dëmtoj. Ikja nga Allahu bëhet për të ka Allahu i madhruar. Pra, ne ikim nga ajo që Allahu në ka urdhruar nga haramet, dhe shkojm pikrisht tek Allahu te bareke ve taala pra duam se fjalet e tij ti çojm ti në vend prandaj devotshmëria nuk është ikje nga dikush që e urren nuk është frik nga dikush që nuk e do devotshmëria është ruajtje me mirnjohje dhe falënderim sa bukur ka thën sahabiu i nderuar Abdullah ibn Mesudi Allahu qoftë i kënaqur me të Et takua en ju Allahu felaju sa. Dhe më të shmija në këptën që Allahu të respektohet dhe të mos kundështohet. Wa ju dhe kere felaju sa. Të përmendet dhe të mos harrohet. Wa en ju shkere felaju këfar dhe që të falenderohet dhe të mos mëhohet. Pra, që t'i shprejhet falenderimi dhe jo mos me njohja. Pra ndaj, devotë shmëria është e këtil, pra është ikje për tek Allahu i madhruar, është ikje me, është frik me dashuri, pra është me njohje, është falenderim, është respekt me vëdijet plot për Allahun e madhruar. Devotë shmëria ka dhe një detaj interesant cilin më base e gjejmë vetëm në konceptin islam. Dhe u nuk nënkupton që ne të largohemi vetëm nga gjërat e ndaluara. Dhe u nënkupton që ne të braktisim edhe disa gjërat të lejuara, cilat nuk janë të nevojshme. Pra, është një koncept i zgjeruar, i cili përfshin edhe largimin prej gjërave të cilat në esencë në parim nuk janë të ndaluara, por që ne nuk kemi ndonjë dobi prej tyre. Pra, ne largohemi nga gjëra që nuk na bëjnë dobi, edhe nëse nuk janë haram. Ebu Derda, budarda, Allah qoftë i kënaqur me të një shok i profetit ton ka thënë që devotshmëria në kupton braktisjen e gjërave që në esencë nuk janë haram, por që mund të kihet frikë se mund të qojnë në haram. Pra, nëse ndonjë gjë, në esencë është e lejuar, mirë po mund që të në nga rrugë e drejtë, atë ne e braktisim atë. Pra ndaj duke marë shkas këtë shpjegim të bukur të Ebu Dardas. Allah shofti kënaqëmë të, djetari madh, musliman, Sofian Thauri, Allahëm shiroft, ka thënë, të devatë shmit, i janë quajtur të devatë shëmë, sepse i ruhen, asaj që nuk i ruhet. Po e përseris, të devatë shmit, i janë quajtur të devatë shëmë, sepse i ruhen, asaj që nuk i ruhet. Pra, i ruhen edhe halalet. Pra ndaj e kanë këtë epitet të dëvatshëm, nga se ruhen edhe prej gjërave që në parem nuk janë të ndaluara. Dëvatshëmëria është një loj vedie, e cila besimtarin e bëjë që në radhë, e bënë që në radhë partë merët me vetën e ti. Djetarët musliman, mësakësisht, me imun bin Mehrani, ka thënë besimtari e logarit vetën e ti, më shumë se që një ortak kopratës mund të logarit ortakun e ti. Pra, besimtari merët me të metat e ti, merët me gjunahat e veta, merët me gabimet e veta, merët me vetë logaritje, pra, para se fletë për tjerët, ose në vend që të fletë për tjerët, a i fletë për vetën e ti, nga se si sa e mësën feja. Pra, mundohet që se si cilin nga bim, sa doj vogël që, që tjetë, ta largoj, mu ashtu si që një ortak kopratës, mundohet që ta logarit ortakun e ti, partnerin e ti, edhe për cent. Pra, besimtarët, i kushtojnë vetës së tyre rëndësin nga se në përmjet kësaj vetë logaritje, ata konsiderojnë se arrin të kallahu gjellë u alam, ashtu si që a i kërkon pra si besimtar të të cilët kërkojnë falje, të cilët pendohën, të cilët nuk ngullin dhe nuk, nuk ngullin këm dhe nuk insistojnë në, në mëkat. Kjo ishte një përmbledhje sa i përket konceptit të devatëshmërisë. Do të flasim pak për rëndësinë e saj e më pas pas një pushimi do të shpalosim dhe detaje tjera të devotshmërisë. Devotshmëria ka rëndësi të madhe për arsye se ajo është një lloj sinonimi i deklaratës islame. Deklaratës la ilaha illa allah muhammedur rasulullah me të cilën ne hyjmë në islam, devotshmëria është pikërisht sinonim i kësaj fiale, Mua është të si që është përmendur në Kur'an në kaptinin feth në ajetin 26. Duhet shumëria është një urdër i Zotit për gjithë njerëzimin e veçmas për besimtarët. Allahu në Kur'an në famadhë ka thënë, Ja e juhenës i te kora bekum, o ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj, pra i është drejtuar të gjithë njerëzve edhe besimtarëve, edhe jo besimtarve, edhe muslimanve edhe jo muslimanve. Urdhri i Zotit që ti kihet frikë Zotit është urdhër për tër njerëzimin. Është urdhër i veçantë edhe për besimtarën. Allahu ka thënë në Kur'an: Ya ja, ayyuhalladhina aminu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, keni frikë Zotin, me një frikë të vërtet, dhe mos lejoni që të vdisni ndryshe, vetëm se duke qenë si besimtare. Në vëtëshmeria është një porësi, një mesaj, të cilin profetët e Zotit, u akam për cil popujve të tyre përgjatë gjithë historisë, po përmendë vetëm sa për ilustrim Nuhun dhe Hudin a.s., dhe kjo porësi është e të gjithë profetve Allahu ka thënë idhë kale lehum akuhum nuhun e la të të kun kur nuhum i tha popullit të vet a nuk ja keni frikën zotit idhë kale lehum akuhum hudun, e la të të kun kur hudit më i tha popullit të vet e la të të kun a nuk ja keni frikën Allahut Pra, është një mesaj, një porosi, cilin e kanë për cilë të këpopojt e tyre të gjithë profetët, Dhe sigurisht se e kanë bërë një gjithë tjilë përshka këtë rëndësis që ka devot shmëria. Nga se devot është pika më e lartë e qëlimit kryesor pëse ne egzistojmë. Arsye pëse ne njerëzit egzistojmë është adhurimi për Zotin, Allahu te baraka ve taala, Kur'ani famal ne ka treguar se njerzit dhe djenet i ka krijuar që ta adhurojnë atë. Dhe pikërisht, pika më e lartë e, e e adhurimit ose qëllimi i këtij qëllimi kryesor për të cilën ne ekzistojmë në këtë botë është devotshmëria. Allahu ka thën, për shembull, vetëm sa për ilustrim agjerimi. Ja ju helledhin e kutiba kutibe alejkum usijamu, kema kutibe ale ledhin min qablikum, le allekum të të kun. O ju që keni besuar, agjerimi është bërë obligim për ju, ashtu si që ka qenë për popujt para jush, le allekum të të kun, që jo tja keni frikën zotit. Pra, agjerimi është pjesë e adhurimit ndërsa si shihet në këtë ajet devotshmëria është qëllim i agjerimit. Devotshmëria ka këtë rëndësi që ka, përshkak se ajo është e përqendruar në organin më me vlerë në trupin e njëriot. është e përqendruar në zemër. Profeti pa që qofë mbi të, duke folër për devotshmërin ka thënë, e takua ha hona, devotshmëria është ja këto duke aluduar me gisht ka zemra e ti. Pra, Devot Shumëria është urdërja Allahot për të njërzimin, është mesajtë cilin e kanë përcilë profetët e popëjt e tyre, Devot Shumëria është pika kulminante e adhurimit, qëlimit përse ne jemi kryuar, dhe Devot Shumëria ka rëndësi që ka nga se është e vendosur në pjesën më të nësishme të trupit të njeriut në zemër. Po bëjmë një përshim të shkurtër, e me lejnë Allah të këthejme sërish. Ja, u këthujem sërish me lejnë Allah për të vazhduar me shpjegime tona për kitazim me dëvët shmërin. E rëndësishme të këto virtyte për cilat ne po flasim është se ato reflektojnë tek ne, tek besimtarët. Pra ndaj, sa herë që përmendim një vërtyt, do të mundohemi që gjithë një të shohim edhe reflektimin e ti në sielit dhe praktikën tonë. Do të shohim se qëfar në, dvartet, në nkupton, dhe vë të vërtet në nënkupton devotëshmëria nga kjo aspekti praktikë. Devotëshmëria në nënkuptam për filin e fes dhe detyrave të saj. I devatëshëm është aji që përmbush fen nga aspektit teorik, por edhe praktik i saj. Kaptina e dytë në Kur'an, kaptina El lbekare, filan pikrisht me disa tiparet të devatëshmeve. Huden lil mutë Kur'ani është udhëzues për të devotshmit. Dhe më njëherë në ajetin viju Allahu te bareku ve taala shpalos tiparet dhe veçoritë e këtyre të devotshmëve. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna s-salata wa mimma arzaqnahum yunfiqun. Të devotshëm janë ata që besojnë në të fshehtën, pra e përmbushin aspektin teorik të besimin nga se besojnë atë që i është shpal dhe kumtuar nga Allahu të bare kjo tala në përmjet profetit Muhammed pasja qoftë mbi të. Pra ndaj, duke qenë se e besojnë Allahun, e besojnë të fshetën, besojnë në botën e përtejme, në gjenet dhe gjehnem, dhe duke qenë se i kryen detyrimet fetare si që janë namazi dhe, dhe, dhe zekati, atëherë këta besimtarë me këto veqërije të i pare që kanë janë të dashurit e Allahu të bareke u talë. Nga se Allahu ka thënë, fa inë Allahe i ju hibbul mutëtëkin, Allahu i do të devatëshmit. Pra, devotëshmëria është rrugë, është mënyrë, se si një besimtar e përfiton dashurinë Allahu Gjellu Ala. Dhe sigurisht se, kërë e themi këtë, jemi të vedishëm se, naturisht është e rëndësishme ne ta duham Allahu Gjellu Ala për vetën tonë. Por, shumë e rëndësishme është që të dojë Allahu Gjellu Ala. Nga se nëse Allahu në do, ne shpëtojmë. Dhe mënyrë e përfitimit të dashurisë Allahu Gjellu Ala, është devot shmëria. Pra rruga e cila në shpijet të dashuria Allah të gjellë është, është devot dhe jo vetëm kaqë. Devot shmëria është, si thua një loj elementi tërheqës, një loj magneti i mshirës Allahot të bareke wa ta'ala. Të, të të mshirëj Allahot në nënkuptan që begatohash me të mirat më të mdhanë në kuptan që ta kesh këtë dashurin e Allahu të gjellë u ta kesh këtë mirësi të madhe, pra ndaj, Allahu ka thënë në Kur'an, wa rahmeti, wa si atë kulle shej, fëse e këtu buha, ime, më bulan përfshin gjithë gjë, e atë, onë do të uajep atyre, që ruhen nga gjunahat. Pra, ai që ruan veten nga mëkatet, ai që i përfill urdhrat e Allahut dhe i largohet ndalesave të tij, ai do ta fitojë këtë mëshirë. Ai do të jetë i privilegjuar me, me këtë mëshirë. Ai do të jetë i dalluar nga tjerët me këtë mirësi që Allahu i veçan me të vetëm vetëm të devotshmit. Dhe dhe vëtëshmëria është në njërë se se Allahu edhe në ndihma. Pra, nëse Allahu në do, nëse Allahu në mshiron, atërë sigurisë se Allahu edhe do të në ndihmoj. Pra ndaj në Kur'anin fa Allahu në ka të reguar që në përmjet dhe vëtëshmëris, ne e marim ndihmen e ti, ne e fitojmë ndihmen e ti. Ka thëmë, inna allaha me alledhine të kau u alledhine muhsinun. Vërtet Allahu është me ata që janë të devotëshëm, të ruajtë nga mkatët dhe që janë, që janë punë mirë. Pra në qovë se ne kemi këto dy elemente, pra jemi të devotëshëm dhe bëjmë vejpra të mira, atër ne do të afitojmë mshiren, ndihmen e Allahu të bareke o të ale. Allahu do jetë me ne dhe Ai që ka me vetë Allahun te bareke ve teala, ai nuk do të humbet kur. Ai që ka me vetë Allahun te bareke ve teala, ai nuk do të psoj disfat kurrë. Prandaj është e rëndësishme që ne ti kushtojmë vëmendje dhe rëndësi devotshmërisë, ngasë nëpërmjet saj arrim këtë këtë të mirë të madhe, pra arrim se Allahu të jetë me ne dhe duke qenë Allahu me ne, atëherë nuk do të ketë pengesa ë uh, por se me lejen dhe ndihme në ti, ne do të te i kalojmë gjdo, gjdo dhe gjdo uh, problem. Dhe është një loj strehe shpirtërore, është një loj vendi në cilin besimtari gjenë prehjen dhe qëtsin shpirtërore. Allahu ka thënë, jebe ja një edem, imma yatiyannakum aw rusulun minkum yakussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslah fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun o beta demit o njerëz kun gajiri juaj të vin profet që ju shpjegojnë shpalljet e mia atëherë ata çruhen nga të këqijat dhe kryen vepra të mira, nuk do të friksohen e asë nuk do të piklohen. Pra, kush ja ka frikën Allah të alam? Kush i përgjigjet me frikë fjales Allah të alam? Pra, me devot shëmëri, kush i përgjigjet pozitivisht fjales Allah të alam? Kush e respekton atë? Atëherë, në këmbim të saj, ose si shpërblim të të kësaj përgjigje, do të ketë këtë qetsit të brendshme, do të ketë këtë prehje shpirtërore. Besoj që e keni parasysh se frika dhe piklimi janë dy bela shumë të mdha, janë dy bela shumë të rënda, janë dy probleme vërtet të mdha, që nëse njeri u shpëton për e tyre, atëherë vërtet ka shpëtuar prej të kësijave të mëdha. Prandaj, prandaj, nëse ne ja kemi frikën Allahët Gjellewala, atëherë do të kemi si shpërblem këtë ruajtje nga këto dy probleme të jetë të jetë mëdha. Nga se Allahu Gjellu Ala në ka të reguar që dhe në kuptimin figurativ, është një lloj kanali i cili na mundson daljen nga çdo problem. Është një lloj dere nga e cila ne arrim të dalim prej çfarë do problemi që na uh, shfaqet. Allahu ka thënë: "Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ai njeri që ja ka frikën Allahut. Allahu do t'i bëj zgjidhje për çdo problem ome jetë të khillëhe i hegjallëhu min emrihi jusra. A njeri që i e ka frikën Allahot, Allahu do t'ja lehtësaj qështjen. Pra, nëse ne duhem që nga problemet me cilët balafashohe me gjdo ditë, të dalim për e tyre dhe të shpëtojmë për e tyre, atër duhet që të shenjojmë këtë deren e devotë shmëris, në mënyrë që dalim në përmjetësaj nga se nuk ka dalje më të sigurt, nuk ka dalje më të mirë. është dalje të cilën të kthill e ka e ka shpjeguar vetë Allahu krijuesi ynë Prandaj kushdo që dëshiron të ketë jetë të qetë, jetë të lehtë, jetë të lumtur, ai duhet që të jetë i devotshëm, nga se devotshmëria është ajo që neve na i siguron këto gjëra. Devotshmëria në fakt në nën kupton ndrëshjen e raporteve me Allahun te bareke وتعالى fakti se ne e perfidhim çdo urdhër dhe i largohemi çdo çdo ndalesë në kupton si shpjegova më më parë se ne e fitojm dashurinë e Allahut, e fitojm mëshirën ti, e tij, e fitojm edhe ndihmën e tij. Prandaj edhe duke i referuar Kur'anit, devotshmëria është parë se në mënyrë se si Allahu xhallahu ala edhe i begaton popujt me të mira. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Walau an ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Sikur banorët e atyre qyteteve të besonin dhe të ruheshin nga mëkatet, pra të ishin të devotshëm, atëherë ne të Allahu do t'u hapnim dyert e qjeve dhe tokës. Pra, në qovë se ne ja kemi frikën Allahut Gjellu Ala, në qovë se ne ruhemi nga gjunahat, në qovë se ne e besojmë Allahun të barek e vëtë ala, atër Allahu do të bëjë që nga qjeli dhe nga toka të nabegatojmë me të mirët shumë tamë. Do të këtë shime bëllot, shi të dobeshëm, dhe toka do të mbi. Pra, ato që janë elemente esenciale për të zhvilluar një jetë normale, Allahu do të nëjë siguroj dhe ne do të jetojmë në, në, në bëllëk. Dhe o të shmëria në nënkupton që ne atët të përvecojmë edhe si kriter në jetë. Pra, jo vetëm që të interesojmë për vetën tonë, nga se devotshmëria nuk nënkupton, kupton, e, si që përmendëm e në fillim që e, ne të, të vetë mjaftojmë me të prasikur është diçka personalet cila nuk ka të bëjmë me retin për kundrazi, devotshmëria reflekton edhe, edhe jashtë raporte tona me të tjerët. Dhe jo vetëm kaqë, devotshmëria është mjetë se si ne kryojmë shëqëri. është mjetë se si ne e përzjedhim shëqërinë po ju përmend vetëm një tekst nga Kurani për ta kuptuar se sa e rëndësishme është që për zedhe shëqërisë të bëhet pikrisht në bibazën e dhe vëtë Në ditën logarisë, Allahu të barek e vëtë ala përmend që miqë të kësaj dunjaje, shokët e ngush që kanë qenë të kësaj dunjaje, do të kene raporte të këqia me njerit tjetërin do të akuzojnë njëri tjetër. ka thënë Allahum, el e khilau idhin, ba'du li ba'din adu, illel muttëkhin. Në ditën e logaris, të gjithë miqt, do të jenë armis të njëri tjetërit, me përjashtim të devatëshmëve. Pra, vetëm ata që kanë qenë të devatëshmë, ata do të kenë të shëqëri edhe në botën tjetër nga se shëqëria tyre, ka qenë për hirtë Allahu të barek e vëtë ala, ka qenë për ta fituar kënatsin e Allahu të barek e ala, nuk ka qenë shëqëri interesit, nuk ka qenë shëqëri që i ka bashkuar për harame, ka qenë shëqëri që i ka bashkuar për të luftuar harame, për të luftuar dukurit negative, shëqëri thjesht për hirtë Allahu të barek e vëtë ala, Prandaj vetëm këta në ditën kur të gjithë mishtë do t'jenë hasëm, armishtë të njeri tjetërit, vetëm të dëvatë shmit, do t'jenë ata që do t'a mështesi njeri tjetërin, ata që do t'a fitojnë edhe gjennetin Allah të barëke vëtë ala dhe do t'hyjnë në gjennet në, në grupe. Prandaj, ndaj, është mënyra më e mirë me cilën besimtari e begaton dhe furnizon vetë e ti. Ne në këtë botë kemi nevoj për gjëra të shumë kemi nevoj për furnizime materiale, kemi nevoj për këtë dhe për atë, por ajo që duhet të jetë të i pri listë të sonë të kërkesave, është dhe vëtë Allah ka thënë, u e të zëu e du, fejnë në kajrë e zadit të kua, furnizohuni, e mësaroni se furnizimi mëj mirë, është devotshmëria. Devotshmëria është vlerë, është pasuria dhe atëherë kur nuk je para, është diçka e cila të bën zgjidhje për çdo problemi në çfarë do vendin apo rrethane qafsh. Prandaj pejgamberi e ka pas si shprehi ë që kur ndokush i ka kërkuar ndonjë këshill me rastin në ndonjë udhtimi, ë ta ketë porositur kësaj zawadak Allahu et taqwa. Allahu të furnizoft me devot shmëri. Pra, është lutur për të përdutarin që Allahu i madhruar të begatoj me devot shmëri pikrisht për shkak të këti efekti që ka devot shmëri. Pra, është vlerë, është pasuri, edhe atëherë kur njeriu nuk ka nuk ka uh, param. Devotshmëria është e rëndësishme nga se është kusht i pranimit të veprave tona. Nëse mungon ky element, një vepër mund të ngel gërmadh. Pra, nëse një veprë që bëjmë i mungon elementi i devotshmërisë, atëherë jo në fakt mbetet një vepër gërmadh, nga se Allahu ka thënë në Kur'an, innëma i jetë e kabbelu Allahu minel muttëqin, Allahu vetëm nga të dëvot shmit pranan. Pra, vepra që vinë nga tjeret, nuk janë të pranuara të ka Allahu të bareke ua ta'ala. Dhe vëtë është jo vetëm dje. përmendëm në fillim të ligeratës që Si koncept, devotëshmërija në gërtenë dijen dhe besimin, por nuk është vetëm dije. Devotëshmërija është edhe mënyrë e fitimit të dijes. Allahu ka thënë në Kur'an, dhe keni frikë Allahun, e Allahu do t'ju jumsaj. Ai që e ka frikën Allahut, ai që largohet nga ndalesat, ai është i pasër shpirtërështë, dhe është në atë gjendje që Allahu ta inspiraj për të mirën, Allahu ta begatoj me urtësi, Allahu ta bëj që në përmjetë ledzimit të përfitoj shumë më shumë se sa që mund përfitoj ndonjim katar ose ndukus që nuk ja ka frikën në Allahu të bareke o ta ala. Prandaj, do të shmëria, ka dhe këtë rëndësi, sepse na mundësën që të rimë të gdia e vërtetë dija që Allahu e do sepse jo gjithdo dija quhet edhe edhe dija profeti ju i në pace që ofën bitë e lëste Allahu në madruar që të të mbronte nga dija e padobishme. dhe faktisë se në këta jet po në thuët që kush ka frikë Allahun Allahu e mësën në nënkuptën se dhe vëtëshmëria është rrugë për tek dija e dobishme dhe vëtëshmëria si fundë ka shpërblim gjenetin. Kush e ka frikën Allahot në këtë bot, kush rruhet nga haramet, kush angazhohet dhe përpicit që të qenë ven farzët e Allahot, urdhërët e Allahot, ai si shpërblim do të ketë gjenetin. Pra, i avlejmë bara qiran dhe mundi që bëjmë në këtë bot, nuk do të shkojë hoqët e ka Allahot e bare këvëtale, nga salau këthëmë, Wasari u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttëqin. Dhe ju nxitani për në faljen e Zotit tuaj dhe në xhenetin gjerësia e cilit është sa qiejt dhe toka dhe i cili është i përgatitur për të devotshmit. Pra, në çoftë se ne ruhemi në këtë botë atërë Allahu do të në jepë si shpërblim, do të në fosë në gjennet, i cili, madhësia e cilit është më e madhe se sa qiejt dhe toka. Për frunë farët, do doja që talusë Allahum të bareke u te ala me lutjëm profetike, Allahum inni esë eluke l'huda o të tuka o l'afafa o l'gjina. Zotë im, ne talusim për u devot shmëri, ndër dhe pasuri, Allahun e lusë që neve dhe ju vetë në ketë në nëmbrojtjen dhe kujdesin e ti dhe derin të kimit të në të radhës, ju përshëndes, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.